Të nderuar miq, profeti Hud alayhis salam u dërgua për të udhëzuar popullin e Adit, I cili banonte në jug të gadishullit arabik, në zonën shumë pjellore dhe të gjelbër, e quajtur Ahkaf. Ata ishin shumë të zhvilluar me ndërtesa të larta dhe madhështore. Përveç qytetërimit dhe civilizimit të tyre të çelikt, ata dalloheshin edhe për fuqitë e tyre fizike. Zoti në lidhje me këtë në Kur'an na thotë: "A nuk e pe se ç'bëri Zoti yt me Adin, me banorët e Iremit, me ndërtesa të larta që si ai popull nuk kishte krijuar më parë në tokë?" Fisi I Adit ishte më I madhi që jetoi pas tufanit të Nuhut alayhis salam. Megjithatë, ata harruan shumë shpejt mësimet e nxjerra nga ajo ngjarje e madhe që I ndodhi të parëve të tyre. Për këtë arsye profeti Hud alayhis salam I ftoi ata me butësi dhe me të njëjtët fjalë që kanë ftuar edhe profetët e tjerë popujt e tyre. Ai tha: "O populli im, adhurojeni Zotin. Ju nuk keni tjetër veç ti, a nuk po I friksoheni?" Pra I përmente frikën me qëllim që të kujtonin dënimin e tufanit të Nuhut a.s. Por njëkohësisht, kjo frazë nga ajeti, a nuk po I friksoheni, na kujton edhe neve llogarin që do t'i japim Zotit në ditën e gjykimit. Prandaj dhe të nderuar miq, të mos mendojmë se gjunahet tona mund të jenë më të vogla se të atyre, por të mendojmë se urdhrin e kujt po thyejmë, pra urdhrin e krijuesit. Më pas Hud a.s. I thoshte: "Përkujtoni kur Allahu ju bëri sundues pas popullit të Nuhut dhe u ashtoi fuqinë fizike." Me këtë ai kujtonte atyre mirësitë shumta të Zotit, në mënyrë që të mos mburreshin me fuqinë dhe suksesin që kishin arritur. Por njëkohësisht na kujton dhe neve sot të mos harrojmë mirësitë shumta që Zoti na ka dhënë, duke filluar nga shëndeti, familja apo pasuria, dhe të mos tregohemi arrogant duke u mburrur me pasurinë apo suksesin. Populli I Adit, me fuqinë dhe mundësinë që Zoti I kishte dhënë, ndërtonin pallate dhe gradaçela edhe në majat e maleve, jo se kishin nevojë për të banuar në to, por thjesht për argëtim, mburrje dhe për të dukur. Këtë gjest ja kujtonte edhe Hudi a.s. duke I thënë: "A në çdo mal po ndërtoni shtëpia sa për lojë?" Është për të ardhur keq që edhe në ditët tona po imitohet populli I Adit. Nga njëra anë ka njerëz me pasuri që I shthur ata dhe shpenzojnë për argëtim, lojë dhe mburje. Nga ana tjetër ka njerëz të cilët vuajnë për gjërat më elementare të jetës. Pikërisht kjo arrogancë e tyre kundrejt këshillave hyjnore dhe dehjes nga fuqia e suksesi, duke thënë se kush ka fuqi më të fortë se ne, solli dënimin më të ashpër hyjnor të ndodhur ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Thot Zoti I Gjithësisë: "A nuk e shikojnë njerëzit se Allahu që I krijoi ka fuqi më të fortë se ata?" Zoti I shkatërroi ata me një erë të fuqishme, saqë çdo gjë e ktheu në mbeturinë. Ai thot në Kur'an: "Ne e lëmë atë vend për kujtim, por a ka kush që merr mësim?" Vlla dhe motër e nderuar, profeti jonë I dashur, sa herë shikonte re të zeza duke u afruar, I ndryshonte fytyra dhe nuk qetësohej derisa të fillonte shiu. Kur e pyeti bashkëshortja për shkakun, ai tha: "Kush më siguron mua o Aishe se nuk do të na godas ndonjë dëshkim si populli I Adit?" Me mënyrën tonë të jetesës, jemi ne ata të cilët duhet t'i friksohemi çdo reje të zezë që na afrohet. Zoti na dhën logjik të nxjerrim mësim nga çdo ngjarje e ndodhur më parë.